hapa të parë janë duke u bërë dhe janë pozitiv. Janë pozitiv. Janë pozitiv dhe shpresoj që shpresoj ashtu siç shpreson edhe zëvendës ministri, zëvendës kryeministri kishte një deklaratë në gjysmën e parë të 2018-s do të kemi një zgjidhje për emrin. Unë mendoj se 2019-a do të jetë vit më i mbar për Maqedoninë se sa 2018-a, sepse nëse do të vazhdohet të vendoset puna aty ku janë vendosur fjalët, mendoj që një pjesë e madhe e detyrave të shtëpisë do të jenë të kryera deri në 2019-ën dhe do të mund të bëjmë ziles për të hyrë në Bashkimin Evropian.